shkruja. Që vëlla, me njerë. Mëre, mos kam bo ty në i kam e aja. A më me marrë kerrin me njerë? Po, veç mos bash llojfa. Jo, jo, nuk kom me bo llojfa, kom me rujtë si sytë e bollit, e kom me t'ja qitë janë bëlia, për ma. E te marrë një desh dhejtë nësë aty parë porat e pasyra, du me bo edhe një lajnë këtë vatë, sot, e mi janë bo njerëzve pa pa, me dërë, kështu për. Gën, të shkon mue, fol me Gjenkun, Ta jap kerrin pa pare. Jo, me fol me Gjekun, me flasë për shpëtë, po çka me thonë, sa? Qa për të me thonë? Në të nërë komun Prishtinës. Po, të kush më shku? Të zëvendëskryetarja. Oh, të cila më re? Të Afërdita të fama vetë. Që, që, një nga vetë, nga vetë, zëvendëskryetare, po leve po është zëtë një. Qysh more? Po more për kushit more bë Afërdita zavendëskryetore, kush tha more ty? More krejti një. Që, që? Qysh more Afërditën zavendëskryetore, mu? A që ta shko me po aj? Aj.